Na dha një mundësi për gjithë pak në gjithë trupat. Edhe të qënë në shpia. Kjo është. Po, ju thamë përse ishë ndaluar kërkimet, jo, shfar kishtë ndodhur? Janë ndaluar, për momentin ishë ndaluar, po do rejfilojmë prapë të shpeti, thaj. Do marim... Me kjo takuat, zotri? Me drejtorin e përgjithë në policisë, me... Zotri Rumulak? Po, me Rumulak, me gjithë drejtorin e përgjithë. Me fjallë në dha një farë shpresë, për trupat. Nuk në intereson se kush qysh tek, në intereson fare me gërë. Pjesa tjetër na intereson vetëm trupat. Ti gjen trupat që janë në shtëpi dhe kaq. Kur pritet fillojmë kërkimet? Do fillojmë së shpejti sa. Jemi në nuk jemi në vazhdimsi, po po sa i takon hetimeve për persona të cilët nuk më dhan shumë shpjegime. Jemi në rrugë të mbarë, po deri tash s'më dhan ai në shpresë, me fjalë jemi në rrugë, po vazhdojmë hetimet gjithsesi. Po për lokacionin dihet, ku mund të jetë lokacioni? Më dha shumë shpjegime. Tash i shpresojmë. Ja kemi lëndur policisë shtetit, pak të nxjerrë trupat kaq. Cila është lidhja juaj me të shtetit? Vullai, vullai Mas, i Fatmirit. Dhe një pyetje tjetër, do ta ndërprisni protestën tani apo do? Jo, tash për momentin tash do na ndërprisim se u sqaruam me drejtues dhe policisë. Kur ka shumë kontakt juaj i fundit me vllajt? Datën 6. 6. Ti vretën në një shqetësim? Asgjë, asgjë. Thjesht ka ikur shumë normal, e shkëputur ka ikur nga lokali i Borazerit, ka ikur e ka marr një shok telefon, shumë normal, shumë i qetë, pa asnjë lloj probleme, se ne s'kemi pas probleme. Se po të kishim probleme do thoshim që kemi, po s'kemi pas probleme. Deri në këtë pikë, se probleme të vogla siç ka çdo njeri mund kemi pas shumë të vogla, po deri në këtë pikë ja s'kemi. Cilat janë dyshimet tuaja? S'kemi asnjë lloj dyshimi, sepse s'kemi konflikt me kërkën. Edhe diskun që e kishte Burazeri atje u prish në konform të ligjit siç e konfirmoi shteti dhe jemi në rregull. I morëm ato të gjitha pajisit që a ishin atje të disko i qumë shpi dhe kaqë. Qëpa lidhje kishtë të me Leonardin? Leonardin e ka pasë thjesht të njofur. Unë vetë personalisht Leonardin nuk e kam njofur. Kishtë ndonjë lidhje të ngusht me njëri tjetër? Jo, jo, me fjallë thjesht kanë qenë të njofur. Nuk mund t'i thosh shok, se unë shok nuk mund t'ash. Unë vetë personalisht si gzim nuk e kam njofur fare këtë Leonardin. Thjesht e kam gjuar nga ema Leonardit, nga gjitha ta njerëzit që isha në Sarant. Edhe unë nuk njof njeri në Sarant, me fjallë. Çfarë keni mësuar rreth konfliktit që Leonard Theodori ka patur për tokën, për një tokë të shitur? Flas dot se nuk di gjë. Se s'kam pas fare kontakt me Leonardin dhe s'kam diskutuar asnjëherë me Leonardin për këtë pjesë. Jo, sepse them nuk... po ditë që po bëni kërkimet, keni mësuar diçka rreth kësaj toke? Po se kam, nuk e kam fare idenë se çfarë toke, se si mund të ketë çka ka muhabet që ka bërë Leonardi, nuk e di. Pse i përshëndruat kontrollet në Brin? Çfarë ju çoi në atë vend? Po sipas dëgjuam llafe njerëz atje që mund të jenë në Vrin, mund të jenë në Zar, mund të jenë në liçenin e Bufit, mund të kenë hedhë këtë, mund të kenë me fjalë llafe se jo që se kemi ndonjë gjë konkrete me fjalë gjë të saktë. Vetëm thjesht llafe sarande ose llafe si mund ta shpjegoj. Kaq. Faleminderit. Faleminderit.